guys, what the? It's so busy, don't stop, too busy. So, you know, stopping TV, didn't Та бич! Єпи, ти мадафак з мене ау, і на мадафак з мене бігав, і на мадафак з мене бігав, і на мадафак з мене ау! E lidi pas ka shuar të ke person. I pas ka të reguar se dëshiron të marrë një vrasë në vages. Personi ja propozoj sa ide. Bye bye. It's a fucking trade. Ja, po ku ne ose. E vëmë do të të rasti për çdo ditë të takohemi. Shpirti. Bahar. Ne. Ai e si për ti, un po frekon çaj njëri. Na të vëzhgjo nga.